السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمانة بيجل يا كوين سرشت në pjesën e radhës të programit ton hutbe për fmi Elhamdulillah Kishim pasur një shkëputje shumë të gjatë Filloj me një herë, pa humbur ko Muslimanët e veçën prezanton الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعوا بإحسان إلى يوم الدين واجدم ذي ما يتم شم تبوكر چوش بي كريشت مرالي بيغمبيتون عليه الصلاة والسلام ليبري كأكوما Si që shifni besoj se jemi diku, sa dhe kemi kaluar pak gjysmën. Do t'jemi me një moral shumë të bukur të pejgamberit ton të dashër. Sallallahu aleyhu sallam. Dërgoni salavatë, sa heri që dëgjoni emrin e ti. Dakart, Allahu është përbleft me gjenet dhe me të mira. Kush me ndoni sërë sotë? Është një moral i cili i knaq të gjithë. Është falenderimi. Të ish falenderues. Fillimisht ndaj kujt? Padyshim që ndaj Allahut, Zotit të gjithësisë. Dhe më pas, sipas kategorive apo rëndësisë, të gjithë njerëzve të tjerë. Falenderimi është një nga mirësitë më të mëdha. E them është mirësi, sepse vetë falenderimi është një mirësi e madhe Allahut subhanu e taala. Allahu na mundsoi neve që të jemi falenderues ndaj ti, edhe me këtë falenderim të fitojmë mirësit e ti. Allahu i lartësuar çfarë na thon Kur'an? Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Nuk ka ndonjë mirësi që ju e posedoni dhe e keni, vetëm se mos tjetë prej kujt? Prej Allahut. Mendo dhe medito, çdo e mirë në jetën tënde, burimin dhe origjinën e ka prej Zotit gjithësisë. Tani në këto qaset, fillo dhe imaginon jetën tënde, qëfar të mira shke? Do thot në njëri për jush, po PlayStationin ose topin e futbolit që kam. Allah s'ma hodhi nga qeli. Por se Allah ty të mundësoj që të kesh dy prinder, që ta blen dhe ta bën dhurat. Ose të kesh një të afërm, qoftë një gjagja, një daj, i cili ta bëri ty dhurat. Dhe gjagja në këtë ras është mirësi për mirësive të Allah, subhanu e tala. Po vallaj, imagjino të kishe një prind apo një xhaxha që ose nuk ka mundësi, ose nuk dëshiron me ta bletë dhuratën. Do e kishe pasur? Jo. Falenderoj Allahun subhanahu wa taala edhe për mirësinë mamit, babit, xhajës, gjyshit, gjithkujt, gjithçka. Subhanallahi ladhi. Allahu subhanahu wa taala na thot në Kur'an: "Washkurullaha in kuntum iyyahu ta'budun." Falenderojeni Allahun, në qofë se jeni për atyre që atë e adhurojnë. Falenderoj Zotin, thuj Elhamdulillah, o Zotin madhë, unë ty të falenderoj për çdo të mirë që ti më ke dhënë mua në jetën time. A je për atyre që adhurojnë Allahun, sepse falenderimi është për adhurimeve më të bukura që bën besimtari, sepse ti e mirënjohës ndaj Zotit e gjithësisë. Por se Zotin nuk e lënë me kaqë, Allahu subhanu e ta'ala thotë, Ose se gjëzi Allahu shakirin, dhe Allahu do t'i shpërblej shumë falenderuesit. Pra, Allahu t'a dha një të mirë, t'a mundësoj një mirësi për mirësive të ti. Kur ti e falenderove Allahun, ishe mirë njohës ndaj ti, Allahu do të shtoj të mirat shumë të tjera ty. Sepse falenderimi në vetë vete ishton të mirat. Po, po, sa më shumë ti ta falenderosh Allahun, aq më shumë Allahu ka për ka për t'i shtu, ka për t'i dhënë të mirat e ti në jetën tënde. La ilaha illallah. Hajet e ka të shumë dhe që ka përmend autori këtu, janë shumë bukra dhe të gjitha flasin për falenderimin. Subhanallah. A e dini që falenderimi është një prej qëllimeve të krijimit të njerëzit? Po, po. Për çfarë është krijuar njeriu? Pse Zoti neve na ka kriju?
Një pyetje ja bëj unë juve tani, ha. Përse Allahu na krijoi neve? Besoj shumica juaj e din përgjigjen. Shumica juaj do të thonë më njëherë, Allahu neve na krijoi që ne ta adhurojmë atë. Dhe e dini që shumica njerëzve këtë përgjigje nuk e din? Po po. Shumica njerëzve nuk din të përgjigjen kësaj gjëje, subhanallah. Ata nuk e din se janë krijuar, nuk e din se jetojnë. Ata thonë jetojmë, taj, pit, martohem, ku da di unë. Ndërkoj që ti që e besimtar e din originën, zanafilën dhe arsyem se e krijuar. Që ta adhurosh Allahun. Dhe ta falenderosh Allahun për mirësit që t'ka dhënë. Ti esh ati mirë njohës. Po, po. Sepse falenderimi në vetë vetë është prej adhurimeve më madhore të Allahut subhanu teala. Qëfar thot Zotin Kur'an? Allahun a thot në Kur'an, Wallahu e khrajakum min butuni ummahatikum, la ta'lemune shej'en, wa gja'le lakumu sema'a wal ebesara wal efide, la'allakum të shkurun. Në Shqip, ta përkthejm pak, do thot në një, po pse i thua arabisht dhe hoxhe? Ke Kurani duhet t'jemi shumë strikt, sepse Kurani është zbritur në gjuhën arabe. Dhe Kurani ti përkthejm kuptimet, dhe Kurani nuk përkthejt në një gjuhë tjetër, drejt për drejt. Ne i marim kuptimin dhe ja përshtasim. Dhe unë tani do t'jel kuptimin e këtyra jetave në gjuhën Shqipe. Çfarë thot Allahu i lartësuar në Kur'an? Thot, Allahu është ai i cili ju nxorri juve nga barqet e nënave tuaja. Sepse dikur ishim ke barku nënës dhe lindëm, apo jo? Ja? Nuk dishit as i gjë. Kur lindë ti, a dije gjë? Kishe dije? Dije të numëroje? Jo. Dije të flisje? Jo. Nuk dija as i gjë, as me fol nuk e pas ditë, subhanallah. Dhe ju bëri juve dëgjimin, shikimin dhe mendjen dhe logjikën. Po, po. Në mënyrë që ju të jeni prej falenderuesve. Allahu na solli në këtë jetë që ne të jemi falenderues ndaj ti. Thoni elhamdulillah o Zotin për çdo të mirë që më ke dhënë. Dhe në këtë moment që ti e thua këtë fjalë, ti sapo ke arritur qëllimin e krijimit tënd, që ti jesh falenderues dhe mirënjohës ndaj Allahut subhanu ve teala. Dhe është mirësi ju Allah e lavdim shumë e madhe. Një tregim i gjatë, dhe unë do të më mbështetem pak te këtë teksti, sepse nuk do të humbas detajet që ka historia në shumë të bukura. Një familje falenderuese ndaj Allahut të madhëruar. Autori tu ka sjell një shkëputje nga një familje muslimane normale, ku prindrit tregojnë fëmijëve të tyre se si duhet të jenë falenderues ndaj Allahut subhanu teala. Dhe fëmijët mashallah ishin fëmijë të edukuar në mënyrën më të bukur dhe më të përsosur. Duke dëgjuar historinë do ta merrni vesh pse. Enesi hyn në dhomë i gëzuar dhe me vrap, duke thënë: "Babi, mami, kam ardhur me një lajm të gëzuar." "Çfarë lajmi?" i than. "Zura vendin e parë. Zura vendin e parë në konkursin e memorizimit të Kuranit." Ishte Hafiz Enesi. "O, oh, mashallah. Sa fresh duan të bëjnë Hafiz. Tregoni." Një pjesë tanë po, një pjesë heshtën, një pjesë ndoshta. Kjeni dëshirë në jetën tuaj që të bëni afizat Kur'an. Edhe po nuk arritet qëllimi, prapë se prapë keni pasur dëshirë. Sepse Kur'an është fjala Allahut. Dhe ti që se do të bësh hafizi Kur'anit, do të ambash Kur'anin në gjoksin tëndë, subhanallah. Librin dhe fjalin Allahut do të ambash dhe të arruash në gjoksin tëndë. Dhe Kur'ani kudoj që vendoset, je pasaj gjë e vlerë. Në që se ti do t'jesh prej hafizave të Kur'anit, Allahu subhanu ta'ala ka për të bërtu një nga njërës më me vlerë në si përfashin e tokës. E nesi ishte hafiz. Qëfar i tha babi? Të lumë birim. Para se ta përqafon të i tha, tani bëj një sejsh dhe falendrimin dhe Allahu subhanu ta'ala. Sepse besimtari në momentin e farë që merë vesh një lem të gëzuar, fillimisht, falenderon Allahun. Dhe nga format e falenderimit është që ti bësh Zotit sejdë falenderimi. Si është sejdë falenderimi? Sejdë falenderimit është që në momentin që ti merr lajmin e gëzuar, ti siç je në moment ashtu i bin në sejdë Allahut, vetëm një sejdë tek. Dhe falenderoj Zotin, në sejdë mund thuash subhana rabbil ala, sikur se themi në namaz. Bëje sejdë. Kjo është nga format më të bukura të falenderimit ndaj Allahut subhanu teala. Pas kësaj erdhën aty mami, erdhën vëllezërit dhe motrat e Enesit duke uruar, duke përqafuar, sepse kishte arritur të fitonte vendin e parë në konkursin e Kuranit, pra për memorizimin e Kuranit sa hafiz i tij. Subhanallah.
Qfar i tha babi? I tha, dje, tha, fitoria jote. Është, pra në këtë garë në kuran, është mirësi, për njëkosisht është edhe sprovë për ty. A do ti është i falenderues ndaj Allahut? Sa mirësi i kemi ne në jetën tonë dhe na harrojmë të falenderojmë Allahun. Nuk e kaluam testin me sukses. Për çdo mirësi duhet të jemi falenderues. E di, nuk do të arrim asnjë që të jemi falenderues për çdo grimc prej mirësive në jetën tonë. Ama të mundohemi në maksimum që të jemi falenderues ndaj Allahut subhanu te ala. Dakord? Sepse vetë mirësitë e Zotit janë sprov. Po, janë sprov. Kur ty Allahut jep një mirësi, ti duhet ta falenderosh Allahun për atë mirësi. Nuk e bëre sot, bëje nesër. Në çdo moment ti mund ta rikuperosh atë që ke humbur. Ja në këto momente, thu, o Zot, për çdo të mirë që më ke dhënë mua, qysh nga momenti që kam lidhur deri më sot, unë vetëm ty të falenderoj. Dhe një falenderim i përgjithshëm i përfshiu të gjithë mirësitë e Allahut dhe ti je mirënjohës Allahut për çdo mirësi që të ka dhënë ai ty dhe e falenderove për to. Shikon, është e thjeshtë. Vetëm ne ta bëjmë shprehi falënderimin. Vazhdo me historinë se është e bukur, është dhe e gjatë. Ajetin që përmendëm pak më përpara, babaja përmend. Ku i thot me fjalë pjesën e ajetit thot: "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum", dhe Allahu ju nxorr juve nga barqet e nënave tuaja deri në fund të ajetit. Dhe tregon tash dhe analizon babai këtë ajet. Thot: "A nuk kemi qenë embrion të vegjël në barqet e nënave tona?" Dhe prandaj i takon Allahut falënderimin, sepse Allahu neve na dha shikimin. Sa njerëz ka të verbër, apo jo? Ha? Po mos ne kishte dhënë Allahu shikimin, a do të ishin verbër? Po, ka për atyre që lindin të verbër. Dhe ne elhamdulillah Allahu na ka dhënë neve mirësinë e shikimit. Unë shpesh herë dhe fëmijëve të kurset që bëj, ju them nxënësve: provoni të hecni pak ose të jetoni vetëm 30 sekonda ose 1 minutë. Pa, vetëm kështu. Sa e vështirë që është. E imaginon do të jetën tate pa shikim? Valla, është e pa mundur, shumë e vështirë. Ne nuk imaginojmë do të jetën pa mirësinë e shikimit. Edhe kur hapim sytë, falenderoj Allah, më thë, elhamdulillah që Allah më ka dhënë shikimin. Sho, rrethe për qarë, jetoj rehat, jetoj mirë, sepse shikimi më mundëson që të jetoj në formë më të mirë dhe më të përsosur të mundshme. La ilaha illallah. Në regull, nga ana tjetër, zemra, e cila luan rolin e kryetarit të organeve. Zemra çfarë bën? Pompon gjakun në të gjitha pjesët e trupit, që çdo organ të ushqehet me oksigjen dhe me ato produktet ushqimore, pra me mineralet ushqimore të cilët gjaku i transporton. Nga ana tjetër, gjaku që zemra transporton i nxjerr ato toksinat, ato lëndët e dëmshme që trupi i prodhon, mëlçi i prodhon, i nxjerr jashtë. Imagjino mos ta bënte dot këtë punë zemra. Sa e vështirë do të ishte jeta pa shëndetin e njeriu. E pa, ne nuk do të kishim mundësi të jetonim. Po thjesht po them unë, imagjino sa e vështirë do të kishte qenë jetesa. Dhe imagjino zemra të pushonte. Ose vëmë diçka tjetër. Përfytyro që zemra të ishte në kontrollin tënd. Ose po shikoj çfarë mirësie që është, a? Ti tani do ta kishe gjatë gjithë kohës mendjen tënde ke zemra jote, që ta bëja ato të punonte. Apo jo? Moment që ti do shifshe diçka, disa kukla ke televizor, se kishe mendjen ke zemra tu, pa kuklat, do bishe, bum, apo jo. Allahu e bëri zemrën që të punoj vetë dhe mos të presi që të kontrollohet prej ty, prej teje, dhe ti ta vesh atë në punë. Por se punon gjatë gjithë jetës vetë, a nuk është mirësi? Më thoni, elhamdillahi rabbil alamin. Elhamdillah Zot për mirësinë e zemrës dhe çdo mirësi tjetër që ne e dim, apo nuk e dim atë në jetën tonë. Shtohet pyetja, përse Allahu na i dha të gjithë këto mirësi? Pse Allahu na i dha gjithë këto mirësi? E pyeti baba, i pyeti babaj të gjithë fëmijët e tij. Ngrit dorën Aliu, vllajën e Esit. Babi tha: "Ta them un?" Po, i tha babaj. Pse? Tha: "Allahu na i dha të gjitha këto mirësi, sepse sigurisht e përmendet ti për më përpara në ajetin. Ju e dëgjuat ajetin kur e thash më përpara? Në fund fare çfarë thot Allahu? Në mënyrë që ju të jeni falenderues." Allahu na i dha gjithë mirësi që të jemi falenderues. Prandaj ne i ka dhënë Allahu mirësitë neve. Ta falenderojmë Allahun për mirësitë
tona. Pra, në vetë vete falendrimi është një si një tip shpagimi, sepse në Allahun kur nuk do të kompensoj për mirësit që nga ka dhona i neve. Tregohet për një person, ka ardhur në hadithet sakta, jetoj në një ishull, 500 vite, nuk i bërë gjuna fallaut, 500 vite vetë të madhurë Zotin e gjithësisë. Kur do dali kjo njeri ju ditën e gjykimit, Allahu do i lej zjedhje, dhe do pyetet kjo njeri ju, a do të hysh në xhenet me punët e tua, apo do të hysh në xhenet me mëshirën time? Çfarë i thot kjo njeri ju, Zotit gjithësisë? O Zot thot, unë s'kam bërë gjunafe, thot. Do duat hynë xhenet me punët e mija. Allahu i lartësuar thot, shumë mirë, vendosini 500 vite adhurim në peshorin e punëve të mira të këtij personi. I vendosin 500 vite adhurim, namaz, agjerim, dhikër, përkujtim ndaj Allahut, nënshtrim ndaj tij, fjalë të mira. 500 vite adhurim, llogorite. Pastaj thot, vendoseni mirësinë e syrit në anën tjetër të peshorës. E vendosin mirësinë e shikimit në anën tjetër të peshorës. Rëndoj mirësia shikimit. Ky 500 vite nuk ishte arritur do të falenderon të Allahun e lartësuar vetëm për mirësinë e shikimit. Në ato momente ky person thot, o Zot, më fut në xhenet me mëshirën tënde. Dhe Allah e futi në xhenet me mëshirën e ti. Subhanallah. Aisha, motra e Enesit, e pyet babain, thot, o babi, thot, po si duhet ta falenderojmë në Allahun? Pa, si ta falenderojmë Zotin e gjithësisë? Baba i tha, pyetje shumë e bukur Aisha. Falenderimi ndaj mirësive të Allahut bëhet me zemër, me gjuhë dhe me gjymtyrë. Me zemër bëhet duke qenë plotësisht mirënjohës Allahut. Pra ti e ndjen që Allahu e meriton falenderimin në atë thellësinë e shpirtit dhe zemrës tënde, që Allahu e meriton falenderimin për ato mirësi që ti ke në jetën tënde. Falenderimi me gjuhë bëhet duke thënë elhamdulillah. Falenderimi i takon Allahut. Sepse elhamdulillah që ta dim, nuk është vetëm falenderimi thjesht, është falenderim me lavdërim ndaj Allahut fuqi plot. Pra ti thu, falenderimi dhe lavdërimi i takon Allahut fuqi plot. Kur ne themi elhamdulillah, nuk kemi thënë vetëm falenderimi, kemi thënë falenderimi dhe lavdërimi. Dhe kuptimi është edhe më i gjerë se kaq, po me këto fjalë arrisim ta përshtatim gjuhën shqipe, sepse njëkohësisht ne edhe falenderojmë Allahun, edhe madhërojmë atë, edhe lartësojmë atë vetëm me një fjalë vetme. Elhamdulillah. Mashallah, shikoni, prandaj shpeshtojeni këtë fjalë shumë. Thuani sa më shpesh atë në jetën tuaj. Dhe falenderimi me gjymtyr, si mendoni ju se bëhet? Falenderimi me gjymtyr bëhet duke adhuruar Allahun, duke bërë veprime që e kënaqin Zotin e gjithësisë. Kush jam? Kush jam? Kur ti merr abdes. Kur ti hecën për në xhami. Kur ti fal namazin. Kur ti me dorën tënde jep zakatin. Kur ti me gjymtyrët e tua ndihmon një musliman tjetër. Etj, të gjitha llojet e adhurimeve. Çdo vepër që e kënaq Allahun është adhurim. Dhe ato që bëhen me gjymtyr janë adhurime të Zotit gjithësisë, dhe kështu e ke falendëruar Allahun e lartësuar. Apo jo? Diçka të bukur tha dhe nana. Nana tha, po ashtu prej falenderimit ndaj begative, të dashurit e mi, është t'ua përkujtojmë të tjerëve begatitë të Allahut. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, dhe me mirësitë e Zotit tënd, fol, tregoj ato. Tregoja njerëzve. Uzo njerëz ty kur dikush mërzitet, i thua çfarë ke? Thotë jam mërzit, thotë se nuk kam shumë lekë siç ka i shoku im. I thua, ty Allahut ka dhënë mirësi të shumta, ka dhënë shëndetin, ka dhënë shikimin, ka dhënë prindrit, ka dhënë një jetë të qetë, dhe i përmend mirësitë Allahut dhe e bën atë që të ndihet i begatuar me ato që ka. Sepse njerëzit në përgjithësi harrojnë të falenderojnë Allahun sepse shohin ata që kanë më shumë. Dikush ka më shumë, po dikush ka më pak. Ama ti ke, nuk është se e pa gjë. Qose ti nuk ke diçka, ke diçka tjetër. Gjithmonë Allahut ka dhënë diçka tjetër ty që e ke dhe nuk e kanë të tjerët. E dikujt tjetër i ka dhënë diçka që ti nuk e ke. Unë të jap një shembull konkret këtu.
Ty Allahu për shkak të ka dhënë këmbët që vrapon me to dhe knaqesh duke lujt si askush tjetër, apo jo? Një fëmijë tjetër është pasanik i ka të gjithë lodrat e mundshme të botës. Ama ai fëmija nuk ka këmbë, është i paralizuar. Ai thotë, ti kisha, Mikel, do jepsha të gjithë lodrat e mija, vetëm kisha këmbë dhe të vrapoja. As me top mos luja, vetëm të vrapoja. E shikon? Pra, ai ka një mirësi, ti ke një mirësi. Të gjithë kemi mirësi dhe begati për Allahut subhanu e taala. Fatimia tha, nën, a është deti begati, sigur se janë qielli dhe toka? Më thoni ju, a është deti begati? Pa tjetër që po. Nga deti ngrihet avulli ujit dhe na vjen dhe na jep neve ujtin, ha, që ne e përdorim nëpërmjet shiut. Besoj se një pjesë prej jush e kanë studiuar në gjeografi apo në pra në lëndët e juaj shkollore. Nga deti marrim peshqit, në det shkojmë dhe kënaqemi duke bërë plazh. Në det derdhen të gjithë lumenjt. Imagjino mos të ishte deti ku do derdheshin, do ishin bërë pellgje dhe gjëra të ndryshme. Subhanallah. Në rregull. Edhe ka pasaj gjëra të tjera, ka përmend shumë autorë, sikurse perlat, rubinat, margaritar, etj, etj, etj. Abdulrahmani tha, kërkoj leje tha. Vllai tjetër, sa kalama që janë këta, mashallah. Fëmijë me shumicë. Abdulrahmani tha, kërkoj leje tha. Për çfarë? Do të tregoj historinë e macës së uritur. Ishin dy persona dhe pan një macë që u fërkoi te këmbët. Fërkoi macën te këmbët, atyre fërkoi ta, këta than çka ka macja? Nuk po e merrin vesh. Në fund fare kur e pan, e kuptuan se macja ishte uritur. Shkuan morën disa krenviçe tek dyqani dhe macja i kollofiti ato të gjitha. Ja mashallah, ishte uritur macja. Aty kur më kujtua jo skena, tha, Abdulrahman i vogël, kujtova mirësinë të folurit. Po të kishte gojë macë, do fliste, do kërkon të ushqim, po macë nuk kërkon dot. Ishte shembull shumë i lezeshëm nga Abdulrahmani, po subhanallah. Mirësia të folurit, që komunikojnë me njëri tjetrin, është mirësi. E, kanë përmendur shumë babaj, tha, e, sa begati dashurit e mi. Po ne nuk i shohim dhe nuk i kujtojmë, pra nuk arrim do t'i përfshim gjithë mirësitë e Zotit. Pra jo të gjitha i dim. Pa prit mas, prit. Dikush të roket ke dera. Shkon babaj me hap derën, kur hap derën shtë shofi, gjyshi! Këthen kokën babaj, i shef të tre fëmijët, a katër se ishën ata, kishë në ranë seqë të gjithë. Ranë seqë që ndryon një farko ashtu, edhe unë gritën. Edhe pas e tha gjyshi, po ju sa që po bëni? Gjyshi tha, ne po bëjmë sejdën e falenderimit, sepse kujtua mirësit Allahut dhe nga mirësit më të mëdhajt Allahut jeti gjyshi, që sa e që vjen, na knaqë dhe na sjell dhurata. Dhe gjyshi vërtet ju kishte sjell çokolata, nifërve dhe mbesave të ti. Mashallah, që se i ke gjyshi, ke një mirësi dhe begati shumë të madhe. Në që se ke ke shpia ta shime, bismillah, bëj pauze e çikët, ndaloj këtë video në këtu, shko për qafoj fort ata, pa po shtoj fort shumë gatë sa ti mysësh, dhe ajde shife prap video. Allahu shpërbleft me të mira. Ky gjyshi këtu, kur dëgjoj këtë fjalë, më qesh aq shumë sa gati sa i ram dhëmbët ato protezat e tij. Alhamdulillah. Ha, ju kujtohet në një mirësi në këtë moment. Unë dhe ti kemi dhëmbët, apo jo? Gjyshi nuk i ka. Tu i elhamdulillah edhe për mirësinë e dhëmbëve. E shikon sa mirësi kemi që ne nuk i llogarisim dot. Subhanallahu elazim. Vazhdojmë. Nga mësimet e nënës time. Një vajzë e re thot, nëna ime më ka mësuar shumë gjëra. Vërtet ajo është një shkollë e madhe. Pasha Zotin, nëna është një shkollë shumë e madhe. Të mëson hapat e para në jetën tënde. Ato mësimet e para i ke nga mami jotë. Po, po, ajo ti ka mësuar. Gjërat e para në jetën tënde, si të hecësh, si të flasësh, si të buzëqeshësh. Është shkollë më vete. Sa e sa kokra dashurie, dituria dhe mirësia kam, më kam bjela jo, kam bjela jo të unë thot. Përse një gjëmë për të abi, ke në naime, thot kjo vajzë. E shia gjithmonë, vetëm elhamdulillah, thosht e gjithë kosë në naime. Pra, në gojnë e sa i mbanë të vetëm fjanë elhamdulillah, për çdo gjë, e thosht e elhamdulillah. Kur shifte dritën, pra ditën dhe dritën, thosht e elhamdulillah.
Kush i fter sirën, thosht elhamdulillah. Kush i fter hënën, thosht elhamdulillah. Kush i fter tokën, thosht elhamdulillah. Madje madje, edhe më e çuditshmja. Kur i ndodhet edhe ndonjë gjë e keqe, kur i ndodhet edhe një gjë e keqe, thoshte elhamdulillah. Një ditë i ra gota nga dora, u thye në tokë, tha elhamdulillah. Habitshme apo jo? Dhe e morën vesh pse. Një ditë e pyeta për këtë sekret, dhe ajo më përgjigj. Bija ime, unë e falenderoj Allahun në çdo kohë dhe në çdo çast. Kur zgjohem në mëngjes, e shoh dritën dhe them elhamdulillah që Allahu na dha ditë dhe të jetojmë dhe të agjallërojmë atë. Kur vjen nata dhe errësira, them elhamdulillah që Allahu na mundsoi natën që ne të pushojmë dhe të flejmë në te. E imagjinon sikur të ishte gjithë koha ditë, ti nuk do kishe pas mundësi që të flije rahat. Dhe imagjinon sikur të kishe qenë gjithë koha natë, ti nuk do të kishe pas mundësi të jetoje rahat. Subhanallah. Kur shoh lumenjt, kujtoj begatinë e ujit, ujit të pishëm që marrim abdes dhe çdo gjë e kemi të lidhur me ujin. Ne po mos kemi një javë ujë fëmin në shtëpi, jetesa jon bëhet beter për Zotin. Imagjino të rish mos kesh 2 ditë në shtëpinë tënde ujë. Rrobat nuk do lajnë, gjella nuk do bëhet, e inë do të jenë gjithë palara. Kur të shkosh në banjo, si do t'ja bëjmë? Po flas për ujin për të pirë apo për të marrë abdes, po flas për këto gjërat e tjera. Thotë, pra kur shoh lumenjt, kujtoj mirësinë e ujit dhe them elhamdulillah. Kur shoh, pra kur shoh gjithë ton begati, e falenderoj Allahun. Dhe di o bija ime, se falënderimi është sekret i shtimit. Po. A e dini se ti kur e falenderon Allahun, sikur se u thash në fillim, ty të shtohen mirësitë, çfarë thot Allahu në Kur'an? Lash pikrish për tani në fund këtë hadith, këtë ajet kuranor. Wa in shakertum le e ziden nekum. Në qovë se ju më falenderoni mua, unë do të jashtu juve mirësit. Sa herë që ti e falenderu së Allahot, Allah ka me të shtu të gjitha mirësit e jetës tënde. Ato që i ke, për cilën ti e falenderove Allahon, dhe ato të tjera për të cilat ti i e falenderuës të shtonë pra dhe mirësit të tjera përveç këtyre. Tha, o birim, kur të agoj dita, kujtoj Allahun, se është ajo është begati, dhe adhuroj atë gjatë ditës. Pra aty nisin begatit e tua. Këtë ditë pra o birim, mbushe me atë që ka e knaqë Allahun e lartësuar. Po ti do e knaqësh, jep ma fjale. Sa e që gdhin, ti esh falenderuës dhe të kesh njetë që të knaqësh Zotin e gjithësisë. Kur zgjohesh nga gjumi, filloj me falendrim. Elhamdullahi alladhi ahyana ba'da ma amatna wa ilayhi an-nushur. Apo jo. Po mi tha djali, unë një gjë nuk kuptoj. Për mirësit e kuptoj që e falendrim Allah. Po përse e falendrim Allah kur të ndodhë diçka e papëlqyer? Nëna i tha birim, sa e që më ndodhi diçka e papëlqyer, falenderoj Allahun që nuk më ndodhi diçka më e keqe se ajo. Kur kam një sëmundje të lehtë, e falenderoj Allahun se nuk kam një sëmundje më të vështirë, dhe falenderoj Allahun për mirësinë e ilaçeve me të cilat kurohemi dhe shërohemi nga sëmundjet tona. Kur u preva një ditë me thikë të kujtohet, po i tha. Në fal, bia. Po i tha. Falenderova Allahun. Unë pata dorë që e preva, ka njërë që nuk e ka ndorën fare, thashe elhamdulillah. E shikoni, si e djali që s'ka këmbët, edhe me juve. Atë dite që mu thyë e gotë, atë kujtohet, po, tha djali, ajo ditë u përshkak që unë, desha me të pyet për këtë gjë. Tha, atë ditë që mu thyë e gotë, thashe elhamdulillah, se kemi gotë atjera sa të duash. Apo jo, edhe ju keni gotë atjera sa të duash. Pra ndaj mami dhe babi, po u thujë ndë një gotë apo ndë një pjatë, mos u mërzisni, keni të tjera sa të duash. Thoni elhamdulillah. Në rregull, pjesa e radhës. Besimtari sheh begatitë e Allahut në çdo gjë. Nuk e di çfarë mund të ketë thënë autori këtu, sepse ne i përmendëm këtë histori. Këtë histori ishte përmbledhëse. Në rregull, thot mirësitë e Allahut vijnë nga e djathtë dhe nga e majta, nga parë dhe nga mbrapa, nga lart dhe nga poshtë, nga gjithë anët që ty të rrethojnë, të vinë mirësi dhe begatit Allahut. Se i foshnja,
Se ai fosh një i vogël, i sa po lindur, qesh pa dhëm, vetëm shumë. Jep mami qumësht për t'pirë, ai nuk kanë do t'bukë. Êshtë mami që kujdeset për të dhe jep qumësht pikrisht nga gjiri i saj, nga trupi i saj. Nga ana tjetër, ai ka bërë Allah i lartësuar mamin dhe babin që t'kin një dashuri të papar për ty kur ishe i vogël. Apo jo, imagjino të që ata të mos kishin dashuri për ty dhe t'ishe i vogël, të t'hidhin, të t'braktistin. Do jetoj e dot? Jo, është mirësi për Allahut edhe kjo gjë. Zotëria i falenderuesve. Kush është zotëria i falenderuesve? Kush tjetër vallë përveç se profetit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Po po, ai ishte zotëria i falenderuesve. Falenderuesi më i mirë dhe më i plot i gjithë njerëzimit. Personi që më shumë ti ka ndier dhe ka kuptuar mirësitë e Zotit të tij në jetën e tij. Sa herë që ushqehej, e falenderon të Allahun për ushqimin, e fillon të me bismillah, dhe pasen në fund thoshte, elhamdulillahi ledhi, elhamdulillah hamden këthiron, tajibën mubarakën fi. Ne themi elhamdulillah, sa e fillon me bismillah, thuj elhamdulillah në fund. Kur pejgamberit alayhi salatu selam i vinte një lajm i gëzueshëm, ça thoshte? Elhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tutimmu s-salihat. Falënderimi takon Allahut, i cili me mirësitë e tij, i cili me mirësitë e tij i plotson gjërat e mira. Edhe kur i vinte ndonjë lajm i hidhur, thoshte elhamdulillah ala kulli hal. Falënderimi takon Allahut në çdo gjendje. Pra në çdo lloj, sido që të vinë punët, pra falënderimi takon Allahut. A dini pse thuhet kjo fjalë? Kjo fjalë thuhet sepse ne asnjëherë nuk e dim çfarë urtësie fsheh Allahu pas provave. Unë më përpara ju kam treguar historinë atit babait që kishte 3 djem të verbër dhe kishte marr lekët për të bërë operacion me i kthyer shikimin atyre dhe makinën ku kishte lënë dhe lekët brenda në teja vodhen dhe u mërzit shumë edhe gjyqtari i tha, ju kujtohet? Në që si keni qenë dëgjues të regull të hutbeve për fëmi e kam të reguar, do është edhe më shumë se një herë këtë ngjarje. Gjyqtari i tha, si kur ti o musliman të shfletoje faqet e caktimeve të Allahut, do të kishe zjedhur atë sprovë që Allahut ka caktu për ty. Sepse çdo gjë që Allah e cakton për ne, edhe sprovën, edhe gjërat e vështira, janë të hajrit për ne. Dhe ne nuk ja dim urtësinë atyre sprovave. Ky person i mërzit i tha, blera hata. Mas sa kohësh, e gjenë makinën. Gjyqtari e merë në telefon këtë person, thot makina u gjetë, dhe legët nuk ishin prekur, fëmijët e tu tashim unë bëhen operacion. Tha, qëfar më theo gjyqtar, gjyqtar në vendet muslimane që gjykonte me librin Allahut, qëfar theo gjyqtar, tha të thashit, duhet të jesh i knaqë me kaderin Allahut, sepse sigur të kishim mundësi të shfletonim kaderet, pra caktimet e Zotit, duhet të kishim zjedhur sprovën që Allah neve nga ka hedhë. Wallahi la dhim, po të kisha pas mundësi, do të kisha zjedhë këtë sprovë, sepse kjo sprovë pas ka qenë mirësi për mua. A e din qëfar më tha doktori para pak qastesh, qëfar i thot kjo? Doktori më tha, që shqyqyr që nuk i bërë fëmijët e tuj operacion, sepse fëmijëve të mi po i rikthehet shikimi. Nëse do i kisha bërë operacion, unë do të kisha marrë shikimin një herë për gjithmonë. Prandaj, ne asnjëherë nuk e dim se çfarë fshihet pas çdo sprove. Prandaj themi ne elhamdulillah ala kulli hal. Falënderimi takon Allahut në çdo gjendje dhe në çdo kohë. Evo këtë shumë pak e bëjnë. Se ne kur sprovojmë, mërzitemi, nervikosemi, ha? Përplasim gjërat, ndërkohë që do të jemi falënderues edhe të jemi të mësojmë, ky ka qenë caktimi i Zotit, pra të gjërat që ne nuk i kemi në dorë. Profeti alayhi salatu wasalam kur të shtin të thoshte elhamdulillah. Kur dikush tjetër të shtin dhe kishte mësuar për profetit elhamdulillah, i dërguar i Zotit thoshte yerhamukallah. Dhe kur profeti të shtin dhe dikush i thoshte yerhamukallah, të dërguar i Zotit, ai thoshte ihdikumullahu yuslih balakum. I janë të gjitha lutje dhe dua që ne kam mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Etj. Diçka e bukur. Si fillon Kurani? Kush është sura e parë e Kuranit? Kush ma thot? El-Fatiha. Si fillon sura El-Fatiha? Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdulillahi, Rabbil Alemin. Shikoje, për Zotin. Elhamdulillahi, Rabbil Alemin. Falenderimi i takon Allahut. Fillon libri Allahut në falenderim ndaj ti. Sepse në çdo gjë në jetën tonë do të jemi falendërues. Do ta fillojmë me falendërim ndaj Allahut çdo mirësi që ne e kemi, sepse edhe vet Kurani është mirësi prej Allahut. Imagjino mos kishin muslimanët Kuranin si udhërrëfyes. A do shkonte ndonjëri prej nesh në xhenet? I komaroj puna jonë, po Allahu na ka begatuar me librin e tij që ta kemi udhërrëfyes deri në xhenet. Allahu na bëf që për atyre që e kanë të tillë. Dhe bukur është se ne e lexojmë këtë gjë 17 herë në ditë të paktën. Pra 5 namaze, logriti sa rekat ka çdo namaz, dalin në total 17 rekat, dhe në çdo rekat ne lexojmë surën Fatiha, ne minimalisht në jetën tonë të përditshme 17 herë në ditë e kemi falendëruar Allahun subhanu wa taala. Një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Muadh ibn Jabalit, o Muadh, tha, wallahi të du vërtet. Subhanallah. Me ta thon pejgamberi Zotit të dua shumë. Allah na bof për tyre. Thoni amin. Po të porosis o Muadh, që në fund të çdo namazit të thuash, Allahumme e inni ala dhikrike o shukrike o husni ibadetik. O Allah, më mundëso mua që të të përkujtoj ty, të të falenderoj ty, edhe të të adhuroj në formën më të mirë të mundshme. Pra, mas do namazi, kërkoj mbështetja Allahut, të të mundsoj ty që të jesh prej falenderuesve, sepse duhet me qeni t'il gjdo musliman. Edhe a dini pse është Muhamedi alayhi salatu wassalam, zotëria i falenderuesve? I dërgoj Zotit, ngrije dhe falte namaz nate. I thoshtë Aishës, gruas ti, o Aishë, a mi e plej që t'fal namaz? Aishëja e donë të pejgamberin, dhe donë të që profetit knaqej me atë qka Allahu i kishte urdhëruar. I thoshtë, po i dërgoj Allahut, ngriu dhe falu. Ngriu dhe fali pejgamberi sallallahu alajhi wasallam aq shumë natën sa që këmbët i ngjeshin, i fryeshin nga qëndrimi i gjatë në namaz. Ai ishte kur shifte në këtë gjendje pejgamberin i vinte keq, i thoshte: "O i dërguar i Allahut sallallahu alajhi wasallam, a nuk të ka fal Allahu gjunafet që kanë kaluar dhe ato që kanë ardhur? Pse e mundon veten kaq shumë?" Si u përgjigjë dërguari i Zotit? I tha: E fele e ku në abden shëkura, a mos t'jem rob falenderuas? Mirë, Zotim i ka falë, pa mos t'jem falenderuas në Allahut? Subhanallah i ladhi. A nuk është Zotëria i falenderuasve? Falë të gjithë natë në amaz, sa e në të shinkëmbët, falenderim dhe Zotit të gjithësis. Sulejmani alayhi salam, pasaniku falenderuas. Kush është Sulejmani? Besoj se ka para pak, po të scrollosh pak ato video, do të gjesh, programin ton Makina e Kohës, ku kam pikrisht historinë e Sulejmanit dhe besi dhe pjesë shkoputje i keni mund t'i dëgjoni në historie ti. Sulejmani a.s. ka qenë profet dhe mbret tek Izraelitët. Ishte falenderues i madh ndaj Allahut subhanu ta'ala. Kale Elhamdulillahi alladhi faddalana ala kathiri min ibadihi almu'minin. Tha, falenderoj Allahun që më bëri mua, dhe më dha mirësi mua më shumë se sa shumë prej robërve të tij. E falenderoj Allahun. A dini ku e ka falenderu? Një ngjarje e bukur. Do ta përmbledh se mos të zgjatem shumë. Edhe pse e di që ju keni qejf këtë histori, po e keni ke makina kohës. Sulejmani a.s. kishte një ushtri gjigante të madhe dhe madhështore, e përbër prej njerëzve, prej gjinve, prej kafshëve, prej zogjve, edhe madje edhe prej insekteve. Një ditë teksa po heste bashkë me ushtrinë e tij, duke shkuar në një vend të caktuar, në një lugin, edhe pse zhurma e ushtrisë është e madhe, dëgjoi diçka. I tha ushtrisë: "Ndal gjithve." Ndaluan të gjithë. Përpara tij ishte një streh milingonash. Kishte dëgjuar Sulejmani a.s. milingonën në roje duke i thonë milingonave të tjera: "Milingona, futuni në shtëpi tuaj përpara se Sulejmani t'ju shkel dhe të shkatroj vendbanimet tuaja pa ju parë." Pra justifikoi profetin Allahut. E dëgjoi, e kuptoi atë çka milingona tha,
Dhe tha Suleimani a.s. Elhamdulillahi ledhi faddalena ala kethiri min ibadil mu'minin. Falendrimit akon Allah që na dha neve mirësi të shumta dhe i robërve të ti. Pra mirësi që si kanë njerëzit e tjerë. Si Suleimani a.s. kishte mirësin e të kuptuarit gjuhës kafshëve. E kupton të se çfarë thoshte milingona, e kupton të se çfarë thoshte shqiponja, e kupton të se çfarë thoshte tigri, e kupton të se çfarë thoshte harabeli, të gjitha kafshët. Ja dinte gjuhën atyre. Subhanallah. Nga ana tjetër, kemi një shembull të kundërt. Karuni. Karuni ka qenë nga izraelitët, por se ka qenë nga bashkëpunëtorët e faraonit. Pasuria e tij arriti sasi më ramense, ajsa tregohet, subhanallah. Çelësat e depove të pasurisë të tij, të thesareve të tij, duheshin 12 veta më i mbajt. Aq çelësa të mëdha ishin dhe imagjino sa ishin depot e pasurisë të tij. Dhe çfarë tha ai? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Tha, këtë gjë e kam arrit me dijen që unë vetë kam. Pra, është aftësia ime, me aftësitë e mia kam fitu këtë pasuri. Harroj ai se është Allahu ai cili e furnizon çdo njërin për njerëzve. Subhanallah. Ndërsa Musa Sulejmani alayhis salam çfarë tha? O Allah, më mundëso. Më mundëso. Ti mundson të atë çfarë? Falënderimin. Ti ishte prej falënderuesve. Subhanallah. Sulejmani alayhis salam kishte për qëllim, o Zot, bëj që gjymtyrët e mia, zemra ime, gjuha ime, ndjenjat e mia, të gjitha këto krejt fuqinë dhe energjinë time të jenë në dispozicion për falënderimin tatë. Kërkonte Sulejmani a.s. që të ishte falënderues Allahut me të gjithë qenien e tij, me të gjithë trupin e tij, me të gjithë çka që ai posedonte. Subhanallah. Madje, a dini se falënderimin vetvete është mirësi. Po. Edhe verba e mirë është begatin dhe Allahut, cila meriton falënderim. Në rregull. Sulejmani a.s. friksoj mos mbetej mangët ndaj Allahut në këtë begati. Prandaj kërkoi që ti mundsonte falënderimin. Dhe Allahu këtij profeti falënderues i dha mirësi të shumta. I dha mbretëri që s'e ka pas askush pas tij. Falënderimi i shumtë, mirësitë e shumta. Apo jo, sepse Allahu ju përgjigj këtij falënderuesi. Nuk është çudi që Sulejmani ta falënderoi në këtë mënyrë Zotin e tij, kur dihet se babai i tij Daudi alayhis salam i tha Zotit të botëve. E dini çfarë i tha? Tha, o Zot, si të të falenderoj unë ty, kur vetë falenderimi është mirësi prej teje. Allahu i lartësuar tha, o Daud, tani ma dhe falenderimin. Kur ti e kupton se edhe vetë falenderimi është mirësi, pra, imagjino që Allah tjetë të mirësi dhe mos të të mundëson dhe ty, ose mos të të mësëson dhe ty fjallin e falenderimit. Edhe vetë falenderimin vetë vetë është mirësi për Allah. Allahu Akbar. Falenderimi me zemër, me gjuhë dhe gjymtyrë. Ju atë regova, kam bërë një përmledhje. Falenderimi me zemër, si bëhet? Duke qënë thellë në zemën tënde, mirë njohës Allahut për begati dhe mirësi që të ka dhenë. Me gjuhë si bëhet, duke thënë sa më shumë elhamdulillah. Me gjymtyrë si bëhet, duke vepruar me ato çka Allahu ka urdhëruar, duke u ndaluar nga ato çka Allahu ka ndaluar. Pra, ti përdorësh gjymtyrët e tua në punë të mira. I tha njëri Ebu Hazimit, tha, si bëhet falënderimi për syt? Ebu Hazimi tha, kur çosh me të ndonjë herë, përhape. Kur çosh me të ndonjë sherr, fshihe. I tha, si bëhet falendrimi për veshët? I tha, falendrimi për veshët është duke dëgjuar me të ohajrë dhe duke imbyllur veshën dhe veprave të këshia të sherrit. I tha, si bëhet falendrimi për duart, që të kapësht të i përdorësh ato në ato gjyra që është e hajrit dhe mos të i përdorësh ato në gjyra që s'ka hak në te, që s'ke hak, mos në i fut duart kës të akonë. Si bëhet falendrimi ndaj barkut? Tha që pjesa ti e sipër me të mbushet me dije dhe pjesa ti e poshtme, pra vetë barku të mbushet me ushqim halal. I tërë kosmosi është i paaft për realizimin e falënderimit të Allahut. Duhet ta dinë së pari se çdo gjë në këtë kosmos i bën lavd Allahut subhanahu wa taala. Porse sikur gjithçka në ekzistencë që ekziston, njerëzit, xhinët, melajket, qielli,
planetet, galaksit me gjithçka që kanë te, toka, bimët, kafshët, pemët të gjitha, detet, lumenjë, gjithçka që ti e din, të bëheshin në zërin e një njeriu të vetëm, pra të gjithë ishin falenderues, nuk do të kishin pasur dot mundësi ta falenderojnë në Allahun siç i takon madhërisë dhe madhështisë së tij. Porse ne mjaftohemi që të jemi elhamdulillah se Allah nuk na ka munduar më shumë se ç'kemi mundësi. Prandaj edhe ai falënderimi jon i mangut është në rregull me Zotin ton, Zotin e gjithësisë. Subhanallah. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çfarë tha? La ahsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. O Zotin tha, unë nuk mundem të të madhëroj ty si që e meriton ti. Ti i madhëruar, ashtu si që e ke përshkruar vetën tënde. Ti i falenderuar, ashtu si që e ke përshkruar vetën tënde. Në kur nuk do të arrim do të madhërojmë dhe të falenderojmë Allahun, ashtu si që të akon madhërisë ti. Porse Allah është i falenderuar, ashtu si që ka përshkrujt vetën e ti. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çfarë thot? Ha? Et tahuru shatrul iman walhamdulillah tamlaul mizan, sot pasërtia është gjysma e besimit dhe elhamdulillah e mbush peshoren. Kur ti ke thon shumë elhamdulillah, dije se fjala elhamdulillah është e rënd në peshore. Pra ditën e gjykimit ka me peshur rëndshëm ke Allahu subhanahu wa taala dhe Allahu ka për ta shpërblyer shumë atë gjë. Mos harroni diçka tjetër me gjunafet, mëkatet e largojnë begatin dhe shlyen bereqetin. Prandaj largohu musliman i vogël nga gjunafet, largohu nga fjalët e këqija, largohu nga veprat e ndyta, mbushe gjuhën tënde, mbushe kohën tënde me falënderim dhe lavdërim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dakord? Historinë e Karunit e dim gjithë. Karuni i cili, ju e përmenda pak më përpara, nuk ishte falenderues ndaj Allahut, por se u bë mendë madh me mirësitë e tij dhe Allahu subhanahu wa taala e ndëshkoi duke zhyt në tokë dhe vazhdon të zhytet sot e kësaj dite deri në ditën e gjykimit ai njeri i keq dhe njeri i lig. Ka dhe shumë histori të tjera që ka përmendur autori këtu, por se do të zgjatim shumë të përmendim, do të vi kohë që për gjitha këto do të përmenden. Ama sa popuj që kanë qenë më përpara, Allahu i ka begatuar me mirësi të shumta, por se u treguan me ndjemdhej dhe arrogant dhe merituan shkatrimin e Zotit të gjithësisë. E myllëm dhe elhamdulillah. Ups, doli natyrshëm. Mashallah. Elhamdulillah, e mbaruam kapitullin e falënderimit. Do të vazhdojmë një tjetër kapitull, po jo kësaj herë, herën tjetër, që është këshilla. Po. Prej moralit profetit është këshilla. Profeti ishte këshillues i mirë. Qëndroni me ne. Allahu e shpërblefë në të mira. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.